Do t'jemi në këto qase në telefon me sportisten dhe futbolisten e klubit Juve Bandanja, Claudia Rotani. Claudia, përshëndetje. Përshëndetje Mario. Jemi live në Radio Shkodra dhe në fakt kjo është një situatë e vështirë, besoj edhe për sportistë, kjo që po kalojmë në periudhën e karantinës dhe të COVID-19. Besoj ka qenë e tillë edhe për ty apo jo? Po Mario, shumë, dhe në fakt më mungon shumë futbolli edhe dhe më thanë, nuk e di se si në mësu i fije me këtë pjesën e izolimit, sepse tjesh futbolist nuk ashtë as pak e lejt kur mëllë është në shpile, dhe më thanë, duesh me kënë izolume, edhe për mund ka kënë shumë e fështirë kjo situatë. A kishe përvuar ndo një herë të ishe ka shumë e izoluar sa kjo për ju tani? Jo, në fakt e izolume kështu as pak, mund kena pas pushime, por jo izolume kështu që mas e mujt me dalas për i shpis edhe... Ma se mujtë e bëhas një aktivitet, dhe më thanë, ka kenë të vështirë. Por, po. Por dhe më thanë, ka kenë të më këshu për me rujtë edhe për që mas me bërhap këtë gjonë, sepse këtë gjonë për nëllë të tonëve dhe ma mirë pushim edhe me kenë të mërujtë, se sa me vazhdu dhe me kenë të reziku. Siguria jetës është mbi të gjitha, por nga ana tjetër, si e kemi na gjuar ditën në përgjithësi ose ditët e karantinës? Në fakt, rutina ka ndryshu komplet, sepse para se me umil në zilu, do më thanë, kam kenë shumë aktive tonë dite, se para ditë jam shkote, do më thanë, dhe në ure një gjysë, duke lonë në sim, se kam pasë praktikën me për edukim fizik, mas dite kisha shtërvitje, do më thanë, tonë dite ishte aktive, edhe ka ndryshu komplet. Por, mundohem sa do pak, do më thanë, të jemi fije që mos t'alo aktivitetin fizik, mas dite baj nga një orë se vitje, dhe një ditë dalë me bicikletë, tani që është liru i fillë e rruga, por nëshka nërshu shumë. Por në fakt ka ndryshuar diçka dhe nga regjimi i gjumit, për shembull Claudio, se ju sportistët e keni strikt kë pjesën e regjimit ushqimor dhe të gjumit njëkohësisht. Po, me nova se po i pështoj gjumit dhe ma tha që po flej si ku ka fjet, por jo. Jo, po, sa i përket... Ka zani fije, dhe ma tha ka zani fije kote onë, sepse të shkandalë, gjena të po shumë i filma, gjithë for filma, dhe ma tha më shtojt lingo, se shivë, dhe ma tha më kanë në shumë të gjonë. E qartë, me gjitha të, sa i përket ushimeve për shumë, kështuar ndo një kilogram, apo jo, për shkak të mbajtjes e formës fizike? Unë me nova se i kja i kjo izolim ko me mështu një i kile, po për zote duke si ku mi ka heka ata kile që kom pas. Me gjitha të, me thoj pak, e gjithë kjo për ju, kam përshtymje mbi 2 muaj gati, po thuaj se. Po. Qfar të kalon të kuptosh? Në fakt, nga një herë kur pushojmë, ose kur dhe një herë kur ikë për i ditë shkajet, gjithë mojnë e kuptojmë me qinën, e diçkajt ma shumë, kur të mungën. Ale, unë kam kuptu dhe vanë që futbolu jashtë diçka që mu më banë me, nuk e di, më banë ma shumë një person gjallë. Dhe me thanë, unë kam nërëshu shumë, dhe me thanë, duke të vitja si ku jam pak ma e vakët. Dhe me thanë, kam kuptu që ndihesh më bosh me pak fjalë kur je pa futboll. Megjithatë ke provuar të bësh gjëra të reja në kushtet e shtëpisë, për shembull ndoshta të gatuash. Po, kam filluar si e të gatuar. Çfarë ke gatuar kryesisht? Çfarë ke gatuar kryesisht? Veshtimarrje se mas në vend pozitiv ke gatuar. Okej. Mirë, megjithatë të pyes pak për këtë periudhën e rikthimit. Kur mendohet të rikthehet futbolli i vajzave? Keni ndonjë plan dhe flitet për ndonjë rikthim të shpejtë? Në fakt, Federata Shqiptare së Bullit më duke se planin e ka gati, por nuk është të kena një përgjigje pozitive nga qeveria, dhe më thonë, la nuk po vazhdojnë të nga shtërvidja. Dhe më thonë, unë po shofë që në kampionatet e tjera, në Itali, në Spajnë, së dhe rinim së të shtërvidja, po për një, dhe më thonë, nuk është vazhdojnë në i plan për me vazhdojnë shtërvidje. Me gjitha të mund t'ju dëmtoj nëse qoftë edhe futbolli i vajzëve nis me vënes ashtu si dhe i djemve. Mund t'ju dëmtoj në aspektin qoftë edhe personal, po qoftë edhe si skuadër. Po, dhe më thonë, në qoftë në dëmtojnë, në dëmtojnë tonëve... Të gjitha ekipeve, pra të gjitha ekipet i dëmtojnë njësoj. Po, por shpresojmë. Dhe... Shpresojmë vazhdojmë sa më shpejt. Dhe cilë është ndoshta...
thirrja e të gjithë futbolistëve në këto kushte të vazhdohet kështu apo të mund të rikthehet sa më shpejt futbolli? Unë nga ata që kam dëgjuar, domethënë janë të kërkuar shumë qeverisë domethënë që të marrin një plan edhe për futbollin sepse po marrin vetëm plane për domethënë për të tjera, për aktivitete të tjera, domethënë vetëm për futbollin akoma nuk as të kanë dhënë ndonjë plan, vetëm futbolli po mbet pezut në këtë pjesë. Sepse okay, nëse domethënë kampionate të tjera nuk po vazhdojnë, pra të po vazhdojnë ana po mesin prapë po vazhdu. Dhe pikërisht dhe më thënë e janë një zonë që në fakt i kena njëk me shumë më rëpësi dhe më thënë të hikë disa që nuk i kanë marë seriosisht regla dhe më thënë për koronën, por ne dhe më thënë i kena marë të regla seriosisht dhe Shqipëria nuk ka se ka bo ndë një numër shifror dhe më thënë shumë që ka reziku shumë. Pra dhe fjaj, situata mund të jetë deri aty sa dhe mund të lejohet të luhet futbol. Me gjitha të, Claudia, nëse ndodhë që të mos kemi futbol deri në fund vitit, qëfar dhe thot kjo për futbolistët e ju bandajës? Pak, me thënë drejten, të shqitë gjithë person në kartë në vetë vetë planin e ti, dhe për shemull, dikush ka pas një plan vetën që në këtë fund sezonin, për shemull, dhe të vazhdojnë diçka dhe dhe më thënë kjo situatë, ja ka nërëshu komplet planin, sepse sa ma shumë qëko që të kalojnë, atë ma këtë që bëhajt dhe më thënë për gjdo lojtarë, sepse gjdo kush ka planin e vetë dhe... Tani, unë do të vazhdoj këtë pyetje e vështirë, po? Besoj që gjdo gjonë mu për një arsye dhe shpresoj që kjo keqe të kitë një të mirë mrapa. Sigurisht po, por me gjitha të unë do të vazhdoj të pyes dhe të insistoj, do të mendoje ndoshta ndryshimin e profesionit nëse do të vazhdonte situata e tillë apo jo, kurse si jo futbolli do të shkoj deri në fund, deri në fund me qeveria që të shkrimim u hap edhe me luaj futboll. Bukur, kjo po që mia Claudia më jep dhe një mesazh të fundit për gjithë ata që po na dëgjojnë, në fakt jemi në fund të bisedës. Unë do të them që të gjithë të rrim vitin, sepse të rrim vitin rrim edhe të tjerë, edhe ta marrim sa më me shumë sportivitet këtë situatë, atë mendojmë gjithmonë më pozitive, sepse të mendojmë pozitive edhe pozitiva ka më ndonjë. Sigurisht, kjo është mëse e vërtetë. Claudia, dua të të falenderoj. Faleminderit shumë, edhe